Nga protesta radhës të Bashkia e Tiranës, Belin Kalliçi paralajmëroi deputetin Plaren Dreca të përgatitet për provat që opozita disponon ndaj tij për dosjen 5D. Ndërsa deputeti demokrat Omora Lizoti i bëri thirrje Berishës të gjejë zgjidhjen se si do të bëhet aksioni politik. I bëj thirrje sot ekspertit që ka qenë në komisionin e timor të senatorëve, Zarit Terion Veliajt, deputetit Partisë Socialiste Plaren Dresës. Do t'i bashkohen shumë shpejt 5D-s me dokumentat dhe provat e reja që Partia Demokratike do nxjerrë për ty, për aferat e tua, për lidhjet e tua me inceratorin e Tiranës dhe me prona në jugun e vendit. Me doktorin, lëni recitimet, vazhdoni veprimet. Edi Rama nuk mundet me xhiron në bulevard. Edi Rama mundet me protest. Të mlidhemi gjithë. Doktor që na shef, daje menjen çfarë do bësh dhe ta mbyllim këtë. Megjithatë protesta e kësaj radhe mori një tjetër rrjedh. Pasi dogjën dy goma, tubuesit marshuan nga bashkia te kuvendi për tu ardhur në ndim deputetëve që janë përjashtuar nga kuvendi. Në mënyrë të dhunshme, protestues, por edhe militantë të PD-s, u përplasin me policinë në përpjekje për të çarë kordonin e uniformave blu. Turma që tentoi të mësy në oborin e kuvendit u thiqej nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Lirisë Tedi Blushi e koordinatori rajonali i PD-s për Tiranën Klevis Balliu. Madje, ky i fundit u përpoq të kalonte mbi kordonin e uniformave blu.